Rasi që kohie, muaj të Ramazanit, që të kemi edhe limonat. Unë po si edhe recetin e limonatës. Gjithë shka që në duhet për 3 litra limonat janë 2 limona dhe 1 portokal. Pasi që do përdor të tëra limonat dhe portokalet bashkë me lëvorën, duhet që të jenë të lara mirë. Spari do marim dhe do i prejmë në copëza më të vogla portokalin, njëjt edhe limonat. Në të njëjtën mënyrë do i prej edhe limonat. Tani kështu të prera portokalet, portokalin dhe dy limonat, do i fus në një qese kështu të vogël dhe do i fus në frigorifer për ngrirje. Do i lë që të ngrihen më së paku 3 orë. Tani në ngrirje, do i lë 3 deri në 4 orë, pastaj do vazhdojmë që ta pregatisim limonatën. Pas 4 orëve në ngrirje, tani janë gati për të vazhduar dhe për ta bërë limonatën. Për këto masa që unë po i përdor për limonat, do na duhet 200 ml që një gotë e plot me sheqer dhe një blender ku do vazhdojmë që t'i bluajmë. Të një kemët e ngrira, i hedhëm të blendiri. Unë do i bluaj dyher nga pak, pas e blendiri është pak i vogël, një her do hedhë gjysën e sheqerit, pas të do vazhdoj gjysën tjetër të hedhë të pisa tjetër. I bluajmë. Nuk kam bërë gati edhe ujin, ku të i hedhë tani të bluarat që i bluajtëm. Unë në total do bëj me 2 litra e gjys uj, pas e dua ngjyrën më të erët, por receta është në 3 litra, e nëse do mi hedhë një lirish 3 litra. Tani masën e bluar e hedhën këto, dhe vazhdojnë e bluajnë edhe pjesën e mbeti. Tani të një bluajnë edhe pjesën e mbetur të kembe. Edhe dhe sheqerin e mbetur. Tani edhe pjesën tjetër. Vazhdojmë e hedhim brenda të limonata. Dhe përzije mirë, dhe do e lëmë kështu që të qëndroj limonata për 10 minuta. Për para se ta kullojmë, pra duhet në kullu se ta kalojmë edhe njëherë, që të largohen të gjitha copëzat e mbetura brenda. Të dhenë edhe pak më shumë shije dhe aromë brenda të hedhë limon tus, një lukë qaj. Tani duhet që ta kullojmë, pra nëse keni një kullos të tillë të imët, ose në një tylben që e përdorni, do vazhdojmë dhe do e kullojmë. Limonata tani është gati, vazhdojmë dhe e servojmë.